Në kishën e Shën Sotirit në Korç, sot është mbajtur procesioni i shenjtërimit të saj. Procesioni u dhoq nga Mitropoliti i Korçës, i rësia e tij Zoti Joan Pelushi. Ceremonia ka nisur që prej orës 7:30 në mëngjes, ndërsa shërbesa e shenjtërimit përmban himne, lutje e leximet të veçanta, epiqendra e të cilave është shenjtërimi i altarit apo tryezës së shenjt. Shenjtërimi në kishën ortodokse kupton që praninë e hirit shpirtit shenjt. Ne ndërtojmë muret. Kisha e vërtet janë njerëzit e gjallë, ato janë ngurët e gjallë të kishës, por që njeriu të jetë i gjallë, i shëndosh shpirtërisht, duhet të jetë hiri i shpirtit shenjtë. E me anë të shenjtërimit, pikërisht kjo bëhet, simbolizuar nga Miro dhe nga lipsanët e shenjtorëve, është prania e Zotit brenda kishës. Shëndrimi kishë një shëmbes shumë e rëndësishme, si që pat dhe ju pjesmarja ishte absolute, dhe filloj që erët më njësit, në orën 7 më njësit, ku e filloj me mizoren e shenjtë të shërbesës, dhe në basandaj filloj shërbesa e shëndrimit kishës, uroj gëzuar për shumë vjetë dhe nësot, me një ditë e gëzuar për gjithë qytetarët e Korçës. Kisha e Shën Sotirit daton pas viteve 90 dhe është ndërtuar me kontributin e patriarkanës arumune. Shenjtërimi i kishës si shërbes daton herët në krishterim dhe me përfundimin e ceremonisë u mbajt dhe një koncert.